Zonja dhe zotërinj, mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Top Channel. Mirëmbrëma të gjithëve, ndjekim zhvillimet kryesore të ditës. Sapo kthyer nga Berlini, kryeministri Edi Rama pranoi se u pyet në Bundestagun gjerman për Sajmir Tahirin, ndërsa nuk mohoi që këtë çështje ja ka përmendur edhe Angela Merkel, ndërkohë referuar asaj që deputeti Chris Baum shkroi në Facebook se rekomandimi për bisedimet është i parakohshëm, zoti Rama tha se këtë nuk ja kishte thënë në takim. Për Edi Ramën, zoti Chris Baum është një nga qindra deputetët e Bundestagut. 5 milion lek jep shpërblim policia për atë që tregon se kush janë dy grabicit që sulmuan dhe vranë një tregtar të vogël mbrëmjen e djeshme në Kamës. Agim Buci u vran në sytë e djalit të mitur, ndërsa gruaja e tij u qellua me armë kur grabicit hynë në dyqanin e tyre për t'u marrë xhiron ditore, gjithsej 9600 lekë. Historitë me çështjen e pronës në Shqipëri janë nga më të pabesueshmet dhe në lojë janë dhe institucionet shtetërore, kryesisht hipotekat. Në Tiranë është bërë pronar me dokumenta për një shtëpi që nuk ekziston, ai që ishte qiraxhi. Dhe pronari vërtet i tokës ka 25 vite në dyert e gjykatave dhe prokurorisë, por deri më sot nuk ka gjetur drejtësi. 5 futbollistë dhe ish lojtar të Skënderbeu dëshmuan sot para Komisionit të Apelit të UEFA-s në Gjenevë. Për rreth 6 orë u bën pyetje dhe u ballafaquan fakte. Skënderbeu kërkon jo vetëm uljen e dënimit, por heqjen e ndalesës 10 vjeçare për pjesëmarrje në aktivitete europiane. Sapo kthyer nga Berlini, kryeministri Edi Rama doli në një konferencë për shtyp që në mjediset e aeroportit të Rinasit. Ai pranoi se u pyet në Bundestagun gjerman për Sajmir Tahirin, ndërsa nuk mohoi që këtë çështje ja ka përmendur edhe Angela Merkel. Ndërkohë referuar asaj që zoti Chris Baum shkroi në Facebook se rekomandimi për bisedimet është i parakohshëm, Edi Rama tha se këtë nuk ja kishte thënë në takim. Për zotin Rama, Chris Baum është një nga qindra deputetët e Bundestagut gjerman. Me të kthyer nga Berlini, Edi Rama nuk priti të shkonte në zyrë, por doli para gazetarëve në ambientet e aeroportit të Rinasit. I pyetur nga Top Channel nëse kancelaria Merkel i ka përmendur çështjen e Sajmir Tahirit, kryeministri nuk mohoi, por shmangu përgjigjen direkte. Me kancelaren kemi folur në detaje për të gjitha aspektet e raportit të progresit, për ecurinë në të 5 prioritetet, për në mënyrë të veçantë ecurinë e reformës në drejtësi dhe patjetër për progresin e bërë me vettingun. Top Channel insistoi duke pyetur kryeministrin nëse gjatë vizitës në Gjermani është kërkuar që ish-ministri i Brendshëm t'i dorëzohet drejtësisë. Është bërë një pyetje në Komisionin e Çështjeve Europiane lidhur me këtë çështje dhe lidhur me pozicionin ton në këtë proces, pyetje që sigurisht ka pasur të bëj në thelbin e shqetësimit vet edhe me baltën e eksportuar atje dhe me tregimin e deformuar të kësaj historie. Rama tha se ishte optimist për mbështetjen e Gjermanisë në lidhje me negociatat, duke nënvizuar se nuk mendonte që dinamikat në Bundestagun gjerman do të ishin pengesë. Vizita për mua ishte e suksesshme në raport me objektivin. Ne nuk kemi pasur objektiv që të marrim pon publike të kancelares apo të Gjermanisë. Atmosfera në Berlin është pozitive. Sipas kryeministrit, kancelarja Merkel nuk vuri parakushtet të tjera nga ato të Komisionit Evropian. Parakushtet për të cilat ajo foli janë pikërisht parakushtet që përbëjnë të gjithë procesin e drejtueshëm për të ardhur tek raporti i progresit. Pra nuk foli për parakushte të tjera. Rama përgënjeshtroi kreun e Komisionit për Europën në Bundestagun gjerman, Chris Baum, i cili përmes një postimi në Facebook theksoi se ishte tepër shpejt për hapjen e negociatave me Shqipërinë dhe se këtë ja kishte thënë personalisht edhe Ramës. Ai nuk më ka thënë këtë gjë, por nuk është një surprizë për mua, kështu që mendimi i tij ka atë peshë që ka, as nuk më gjen të papërgatitur dhe as nuk përbën një arsye për mua që të më ulet kënaqësia e rezultateve të kësaj vizite.
Referuar opozitës, kryeministri tha se i vetmi rol që kishte vënë re prej saj ishte eksportimi i baltës, duke u kthyer në pengesë për hapjen e negociatave. Do të lidhemi tani drejt për drejt me selin e Partisë Demokratike, ku nën kryetari i saj Edi Paloka do të komentojë zhvillimet nga vizita e fundit e kryetarit të qeverisë në Berlin. Për të jeni gati, Nuk prisnim sot që Rama të thoshte të vërtetën shqiptarëve për vizitën në Berlin. E vërteta është se pas Ajmir Tahirin para drejtësisë, Bashkimi Evropian do të jetë një derë e mbyllur për Shqipërinë. Me keqardhje, duhet pohojmë se nuk ka vend për optimizëm, për sa kohë Edi Rama nuk ka përmbushur detyrat, të luftoj krimin e organizuar dhe korrupsionin, të shkëpus lidhjet e politikës me krimin, të lejoj drejtësinë të veprojë ndaj Ajmir Tahirit. Këto janë parakushtet që Berlini pret plotësohen që tapë dritën jeshile për negociatat e Shqipërisë. Pengesa për Shqipërinë nuk është opozita. Nuk janë miqtë e Shqipërisë në Berlin që kërkojnë standarde gjermane për Ajmir Tahirin dhe luftën kundër krimit organizuar. Opozita ka dhënë mbështetjen e saj të pakushtëzuar dhe ka lobuar në Berlin e kudo që Shqipërisë t'i hapen negociatat si mjeti më efikas për të shtuar presionin dhe monitorimin ndaj një qeverie që nuk zbaton asnjë standard evropian. Shqiptarët meritojnë ta dinë të vërtetën. Pengesa e vetme për Shqipërinë europiane. Ishim drejt për drejt me selin e Partisë Demokratike, ku Edi Paloka po komenton vizitën e kryeministrit Rama në Berlin, ndërsa të plot mund ta ndiqni në këto çaste në Top News. Këshilli Bashkiak sot votoi vetëm me votat e socialistëve 2 vendime që shkaktuan reagimin e ashpër të këshilltarëve të opozitës. Partia Demokratike dhe LSI braktisën sallën, ndërsa artistët protestuan para bashkisë. Vetëm me votat e socialistëve u miratua edhe vendimi për vendosjen e bustit të Pjetër Arbënorit para godinës së parlamentit. Alma Demira i shpjegon qartë se cilat janë vendimet. Këshilli Bashkiak i kësaj të njëjtëje ka miratuar vendimin që i hap rrugë negocimit të Bashkisë së Tiranës me zhvilluesit privat në këmbim të pronave të bashkisë, çka bëri që këshilltarët e djathtë të braktisnin këtë mbledhje, pasi ata dhe artistët mendojnë se ky vendim i hap rrugë ndërtimit të kullave pranë teatrit kombëtar. Ajo që po përpiqeni të bëni është hapja e procedurës, është formalizimi i rrugës për të bërë diçka tjetër shumë sensitive në Tiranë, shumë kundërshtuar në Tiranë, që është pikërisht prishja e teatrit kombëtar të ndërtimi i kullave shumë katëshe në truallin e tij. Edhe për këtë nuk i keni votat, sepse janë 3 pestat që kërkohet në votim, nuk i keni votat sot, nuk do t'i keni nesër. E para është që trualli i teatrit nuk është pronë e Bashkisë Tiranës, absolutisht. Dhe nuk e administron Bashkia e Tiranës. 1. E dyta, unë do i bëj një propozim këtij këshilli, të cilën dua ta dëgjoni dhe ju me kujdes, që në këtë vendim të shkruhet: ky vendim nuk ka asnjë pasojë në lidhje me truallin e teatrit kombëtar të Tiranës. Dhe më shumë se kaq, unë nuk di se çfarë mund të shkruhet që ju të jeni të sigurt. Një tjetër vendim që u miratua me vetëm 32 vota pasi të djathtët e kontestuan, ishte ai i kalimit në administrim të Parkut Rinia nga Bashkia e Tiranës pranë Agjencisë së Parqeve dhe Rekreacionit, të cilin të djathtët e konsideruan si një vendim që u mor në interesa të privatëve. Projekt vendimi numër 5, siç e dini gjithë, ka lidhje me atë çfarë po projektohet të bëhet të vetmes mund shkritë ngelur në Tiranë Parkut Rinia. Ju kërkon një votim për 3 pestat të këshill, nuk e keni. Ne vlerësojmë se të 2 qëndrimet, të 2 projekt vendimet, janë të sponsorizuara nga mafia. Parku Rinia sponsorizuar nga mafia e naftës, një mafia e re që ka dalë sfundmi nëpër Shqipëri. Edhe në Vlorë u zhvillua mbledhja e Këshillit Bashkiak njëkohësisht me protestën e banorëve të Orikumit, por këta të fundit hynë me forcë në sallë për të paraqitur përpara të zgjedhurve kërkesat e tyre. Banorët e Orikumit pezulluan mbledhjen e Këshillit të Bashkisë Vlorë, duke kërkuar dëmshpërblim për banesat e tyre, të prekura nga ndërtimi i rrugës lidhëse të autostradës me rrugën transballkanike.
Janë 28 familje të cilat nuk kanë përfituar dëmshpërblim, ndërkohë që prej 4 muajsh nuk marrin as qerat e banesave ku janë vendosur në pritje të dëmshpërblimit. Banorët e Orikumit kërkuan prezencën e kryetarit të bashkisë Dritan Leli, i cili nuk ishte në sallë. Dritan Leli dhe Edi Rama na gënjyen, shkruaj në pankartat e protestuesve. Do japim 70% dhe blini vetë shtëpi. Ato të realizojnë, se mos kishim dalë nga shtëpia, neve do ishim akoma në shtëpi. Po ne dëgjuam shtetin, dolëm, na gënjeu shtet. Sepse atë shtëpi kemi bërë me gjak. Dhe tani jemi pa punë, jam 7 veta në familje dhe nuk kam asnjë të ardhur. Dhe burim para se të prishej shtëpia më kaloi në frak. Me protestën e banorëve janë solidarizuar edhe këshilltarët e djathtë, të cilët kanë bojkotuar mbledhjen me pretendimin se kërkesa e banorëve nuk është futur në rendin e ditës të mbledhjes së Këshillit Bashkiak. Në sallë kanë ndërhyrë edhe policia bashkiake për të qetësuar situatën. Ndërkohë, banorët e Orikumit kanë ngritur si shqetësim mungesën e ujit të pishëm dhe energjisë elektrike. Banorët thonë se sezoni turistik për ata mund të jetë i dështuar. Që Orikumi është duke pritur një sezon turistik totalisht i braktisur. Poçat e thyer, të gjithë totalisht poçat e thyer. As ndriçim nuk ka. Mbeturinat janë të gjitha rrugëve. Infrastruktura rrugore është cop-cop. 5 milion lek jep shpërblim policia për ato që tregon se kush janë 2 grabitësit që sulmuan dhe vran një tregtar të vogël mbrëmjen e djeshme në Kamëz. Agim Buci u vra në sytë e djalit të mitur, ndërsa gruaja e tij u qellua me armë kur grabitësit hynë në dyqanin e tyre për të marrë xhiron ditore, gjithsej 9600 lek. Mëngjesin e së njëjtës, familja Buci në Kamëz nuk hapi si çdo ditë qepenin e minimarketit, por dyert e mortit. Policia nuk ka rënë ende në gjurmët e grabitësve që i morën jetën 53 vjeçarit Agim Buci, ndaj për këtë arsye uniformat blu rritën shpërblimin për çdo informacion të vlefshëm deri në 5 milion lek të reja. Merita Buci vijon të jetë në spital në kujdesin e mjekëve. Ajo mori një plumb në këmbë, ndërsa bashkëshorti i saj nuk mundi të mbijetojë plagëve të marra. Ato u përleshen me grabitësit në sy të djalit të tyre 6 vjeçar, i cili u fshe poshtë banakut të marketit. Në ark nuk kishte më shumë se 96.000 lek të vjetra të xhiros ditore. Fqinjët e familjes Buçi shprehen të shokuar për ngjarjen. Shumë punëtor, shumë njëri mirë, i nderon lagje, respektoshëm. Ishte një shembull i një familje që do mundohet të ndërtojë jetën në bazë të asaj ndershmërie që shumë e vështirë sot që të gjesh. Familjen Buçi e vizitoi edhe kreu i opozitës Lulzim Basha, i cili teksa shprehu ngushëllime, foli për një situatë të rënduar të rendit. Pasiguria e familjeve shqiptare, pasiguria e biznesit vogël shqiptar ka marrë për masa tronditse më pak se 4 javë, jo vetëm grabitjet janë bërë një lajm i përditshëm, por për fat keq grabitjet janë shoqëruar me vrasje barbare, siç ishte rasti i mbrëmshëm në Kamës, siç ishte rasti në Fier para disa javësh. Sipas burimeve, 2 grabitësit kanë qenë të maskuar me kapele dhe ndonë se janë fiksuar nga kamera e sigurisë jashtë minimarketit, nuk është bërë i mundur ende identifikimi i tyre. 5 futbollistë dhe ish lojtarë të Skënderbeut dëshmuan sot përpara Komisionit të Apelit të UEFA-s në Gjenevë. Për rreth 6 orë u bën pyetje dhe u ballafaquan fakte. Skënderbeu kërkon jo vetëm uljen e dënimit, por dhe heqjen e ndalesës 10 vjeçare për pjesëmarrje në aktivitetet europiane. Pas rreth 6 orësh pyetjes dhe përballje faktesh, përfundos seanca e marrjes në pyetje për Skënderbeun në Komisionin e Apelit të UEFA-s. Veç presidentit Ardian Takaj përballë këtij komisioni kanë dëshmuar Sabien Lilej, i cili ishte kërkuar nga vetë përfaqësuesit e UEFA-s. Së bashku me të ka qenë dhe Bakarini Maga, që gjithashtu nuk ishte folur ndonjëherë për këtë çështje. Pas tyre janë pyetur me radhë ish kapiteni Bledi Shkëmbi, sot trajneri i Lirisë së Prizrenit, Bernard Berisha, sot lojtari i Groznit në kampionatin rus, dhe Liri Don Latifi, sot lojtari i Akademisë Pushkash në Hungari. Pavarësisht se kanë dëgjuar dëshminë të gjithë këtyre lojtarëve dhe ish lojtarëve, përfaqësuesit e Komisionit të Apelit të UEFA-s vazhdojnë të qëndrojnë fort pas raporteve të sistemit BFDS. Sa i përket vendimit të këtij komisioni pritet që të jetë pas rreth 1 jave nga kjo seancë dëgjimore, por eduktimi apo heqja fare dënimit, siç pretendojnë drejtuesit e Skënderbeut dhe avokatët e tyre, do të jetë shumë e vështirë. Bëhet fjalë për një gjykim që bëhet brenda UEFA-s, nga 2 komisione të njëjtit organ, dhe në bazë të precedentëve komisioni i Apelit nuk ka përmbysur asnjëherë një vendim të dhënë më parë nga Komisioni i Disiplinës apo i Etikës së UEFA-s. Për këtë arsye të pakta janë shanset për skuadrën korçare të ketë një dritë jeshile në këtë shkallë. Por tashmë ata do të presin zyrta ish vendimin që do të zbardhë Apeli dhe ndërkohë do të vazhdojnë përgatitjet për gjykatën e arbitrazhit sportiv në KAS, ku janë dhe shpresat më të mëdha për një përmbysje të vendimit të etikës që ka dhënë UEFA. Synimi do të jetë zërimi i këtij dënimi prej 10 vitesh pezullim nga aktivitetet ndërkombëtare dhe 1 milion euro gjob. Për të arritur këtë gjë, avokatët zviceran që mbrojnë interesat e Skënderbeut në këtë çështje
kanë theksuar se do të shkojnë deri në gjykatën federale zvicerane. Historitë me çështjen e pronës në Shqipëri janë nga më të pabesueshmet dhe në lojë janë edhe institucionet shtetërore, kryesisht hipotekat. Në Tiranë është bërë pronar me dokumenta për një shtëpi që nuk ekziston, ai që ishte Qiraxhi dhe pronari i vërtet i tokës ka 25 vite në dyert e gjykatave dhe prokurorisë, por deri më sot nuk ka gjetur drejtësi. Ndjekim Juli Ristanin. Shkëlqim Tufa dhe familjarët e tij kanë 25 vite ose çerek shekulli në përgjyqje. Ne kemi harruar dhe familjen fare. Ngrejun në 7 mëngjesit, hajde në 10 darkës, policiera, prokurora, gjykat, hipotek, sim pronave, asnjë lloj drejtimi nuk po japin fare. Tufaj të zotërojnë që prej vitit 1954 një pronë prej 1100 metra shkatror në Tiranë, ku janë disa ndërtesa, një prej të cilave e lëshuar me qira. Marrëdhënia mes familjes Tufa dhe qiramarrësve vazhdoi normalisht deri në vitin 1993, kur qiramarrësit vendosën të mos e paguajnë me qiran, sepse pretendonin që banesa nuk i përkiste pronarëve. Gjyqet u fituan nga pronarët deri në kasacion. Mirëpo në 2015 qiramarrësit Pelushi ju drejtuan hipotekës së Tiranës që t'i pajiste me certifikat për një shtëpi prej 41 metra shkatror në truallin e Tufajve. S'ka pas ndërtesë, më ish as themeli, as ndërtesa si gjë. Aty ka vetëm pemë të vjetër frutore. Në përgjigjet që kthente hipoteka e Tiranës, ndërtesa njëherë ishte 78 metra katror, njëherë 41 metra katror. Dokumentet kishin një gjë të përbashkët, i referoheshin një ndërtese fantazm. Pas certifikimit të ndërtesës, familja Pelushi pajiset me një certifikat tjetër pronësie. Na kanë shkëputur dhe 500 metra ja kanë dhënë zotit Pelushi. Kush? Me Agjencia e Kthimit Pronave. Po duhet të jetë pronë e shtetit që të shesi, ta ketë shkuar shtet. Nuk shitet prona e pronarit. Në 2017, Shkëlqim Tufa ju drejtua njësisë së transparencës dhe antikorrupsionit në kryeministri. Po shoh 2 punonjës nga ZVRPP-ja te hipoteka, specialistin dhe juristin e çështjes. Juristi është larguar nga puna, kurse specialisti vazhdon akoma punë. Aktualisht Tufajt kanë bërë kallëzim në prokurorinë e Tiranës për shpërdorim detyre nga ana e punonjësve të hipotekës. Prokuroria ka kryer me anë të ekspertit të saj një akt ekspertimi të marsit të 2018-s, ku thuhet: Këtu nuk ka shtëpi as themele dhe nuk ka pasur, nuk ekziston shtëpi. E ndërkohë që ecejaket në prokurori dhe gjykat vazhdojnë, familja Pelushi, sipas zotit Tufa, po nxiton të arrijë qëllimet e saj. Ditën e diel me datë 22, na kanë prerë dhe pemet për të ndërtuar. Lembrojmë policinë, vjen dhe policia dhe më tepër po rrim në polici se po rrim në shtëpi, se ne nuk i lëm që se duan të fillojnë ndërtimin. Kanë dhe mbështetje nga policia dhe policia nuk vepron. Duan të bëjnë dhe shtëpinë që të kompletohen me dokumenta dhe atëherë edhe të më thonë mua kush je ti se ja ku është dhe shtëpia. Po ne aty o dolim jetën, o ta bëjnë sipër nesh, edhe ekskavatora, lopata me kazma me ashtu. Aty o do na vrasin ne, ndryshe nuk bëhet ajo shtëpi. Në një ceremoni që u zhvillua sot në Shkodër, në 25 vjetorin e vizitës Papa Gjon Palit II në Shqipëri, presidenti Ilir Meta tha se Shqipëria nuk ka asnjë rrugë tjetër përveç asaj të Bashkimit Evropian. Në Ballkan prej vitesh nuk ka më luftra. Vendet e tij janë në faza të ndryshme të afrimit me Bashkimin Evropian, ndërsa në strategjinë e zgjerimit të Unionit ka edhe një kërkesë të prerë për antarësimin e plot, zërim të konflikteve ndërfqinjësore të së shkuarës. 25 vite më parë, ky ishte edhe mesazhi i Papa Gjon Palit II kur preku tokën shqiptare. Presidenti Ilir Meta solli në vëmendje fjalët e tij ndërsa ishte i pranishëm në festën e Zojës së Shkodrës. Ndjenja e hakmarrjes është një ndjenjë që rënon, këshilloi ati shenjtë gjatë asaj vizite. Dhe ndjenja e advetarizmit nuk duhet të degenerojë në një nacionalizëm agresiv. Koha provoi se nacionalizmi agresiv do të përgjakte popujt e Ballkanit, duke lënë pas friku rretje dhe armiqësitë mëdha e plag ende të pashëruara. Edhe një zotim presidencial pro-europian. Garantoj se Shqipëria dhe shqiptarët janë të vendosur në rrugën e tyre të integrimit në familjen europiane, nga e cila vim dhe të cilës i përkasim. Çdo denjte buzë rrugës nacionale po Gradec Korç zhvillohet pazari i bagtive, por tregu i Qeravës është jashtë standardit, le të ndjekim Doriela Çulen. Ky treg hapet çdo ditë të enjte, ku persona të ndryshëm me automjete sjellin gjën e gjallë për ta tregtuar.
tregu i Çeravës në Bashkinë e Pogradecit është i pozicionuar në krah të aksit nacional Korç-Pogradec. Këtu nuk ka kushte higjieno-sanitare, nuk ka ujë e as treh për bagëtit, ndërkohë që dominon balta dhe pluhuri. Pasi transportohen në kushte skandaloze, gjëja e gjallë pozicionohet pikërisht në këtë vend të përcaktuar si treg dhe herë lidhet e herë lihet e lirë. Tregtarët flasin për kushte skandaloze, ndërkohë që qytetarët apelojnë për zgjidhjen e kësaj situate. Nuk është ashtu si duhet një vend më i përshtatshëm, më i mirë. Po, sa është normale, po çfarë të bësh tash? Ku ti jemi kushtet të mira? Ka nevojë për rregullime. Po këto zvaren tek ne, varet nga shteti. Po higjienike sesh po e keq ja kus të fut. Paguajmë taksën sipas rregullave që kanë. Sot ta tregu e ta rregullojnë. Sa më mirë, mos dëmtojmë mjetet. Mos dëmtojnë këto tera. Ligji për shërbimin veterinar përcakton se në hyrje të tregut të gjës së gjallë duhet të ketë edhe një veteriner i cili kontrollon certifikatat, por bën edhe regjistrimin apo çregjistrimin nga sistemi i identifikimit për çdo kafshë që hyn e del. Megjithatë, ky shërbim duket se thuajse mungon. Arsyen se përse në treg ka domate italiane dhe jo prodhimet e serave apo fushave të myzeqes, fermerët e shpjegojnë me mungesën e vaditjes. Në lekajt të Rogozhinës, 200 hektar tokë nuk ka ujë sepse kanali i kullues nuk është pastruar në kohë. Sipas fermerëve, bordi i kullimit e nisi pastrimin e tij këto ditë, ndërsa është tepër vonë. Të paktën 200 hektar tokë me të mbjella që po thahen në lekajt të Rogozhinës nga mungesa e ujit kanë alarmuar fermerët. Janë mbi 110 hektar perime të cilat duhet të vaditen këto ditë. Fermerët kanë përdorur teknologjinë e vaditjes me pika sipas udhëzimit të qeverisë, por ujë në kanale nuk ka. Ata thonë se kanë trokitur në çdo institucion për të lëshuar ujin, por deri tani nuk kanë marrë asnjë përgjigje. Kjo zonë këtu është zonë që furnizon gjithë tregun e Kavajës, Durrësit dhe Tiranës me perime, domate, spec dhe shelqi. Problemi u bë shumë vjeçar që ujit e nena bin on fund majit, on fund qershorit. Pra merret me pastrimin e kanalit të shtin në moment që duhet çu ujë. Vetëm unë si fermer kam mbi 10 hektar vetëm perime të mbjella, plus edhe misër. 62 lëmë ose 6 hektar, tash ne jemi në pikë të hallit në ditë zezë për ujin. Ne sot du me vadit sepse problemi po na ikin gjithë dëm. Kanali që furnizon tokat e kësaj zone është i linjës Peqin-Kavaj. Në shumë segmente, ky kanal është i papastruar duke vështirësuar rrjedhjen e ujit. Bordi i kullimit ka filluar ditët e fundit një pastrim, por koha në të cilën po bëhet është tepër e vonuar, pasi fermerët thonë se nëse nuk i shkon ujë për 2 ditë, prodhimet e tyre shkatrohen. Pas Beogradit, presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk vizitoi edhe Prishtinën, ku porositi që të ketë angazhim për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë dhe të zbatohen marrëveshjet e arritura në Beograd. Ndërkohë për presidentin Thaçi, përfundimi i dialogut me Serbinë duhet sjellë edhe njohjen në reciproke. Presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk ka porositur institucionet kosovare që të angazhohen në normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë, si edhe për zbatimin e marrëveshjeve të arritura në bisedime. Në të kundërt, Kosova nuk do të mund të avancojë drejt Bashkimit Evropian. Pa një normalizim gjithëpërfshirës të marrëdhënieve me Serbinë dhe implementim të plotë të marrëveshjeve, unë nuk e di se si mund të arrihet përparim në raportet me Bashkimin Evropian. Presidenti Tusk tha po ashtu se vizita në rajon kishte si qëllim para përgatitjen për samitin e Ballkanit Perëndimor që do të mbahet më 17 maj në Sofje të Bullgarisë. Deklaratat e i bëri pas takimit me presidentin e Kosovës Hashim Thaçi, i cili deklaroi nga ana e tij se është i përkushtuar ndaj procesit të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Sipas Thaçit, procesi i bisedimeve duhet të përfundojë me një njohje reciproke mes të dyja vendeve. Kosova mbetet e interesuar jo vetëm të vazhdojë dialogun me Serbinë, por ta kthejë atë një proces të mirëfillt të pajtimit dhe ndërtimit të paqes së qëndrueshme në rajon. Për dialogun me Serbinë, presidenti Thaçi tha se do të bisedojë edhe me kancelaren gjermane Angela Merkel më 9 maj në Berlin. Para Prishtinës, Tusk u ndal në Beograd, ku po ashtu e vendosi theksin tek normalizimi i marrëdhënieve. Brenda këtij viti do të rihapen kurset për të mësuar gjuhën e shenjave dhe interpretët do të jenë ata që do të komunikojnë me personat që nuk flasin dhe nuk dëgjojnë. Top Channel solli ditë më parë problematikën me moslicencimin e interpretëve.
Pas lajmit të Top Channel se në Shqipëri nuk ofrohen kurse për gjuhën e shenjave që nga viti 2005 për mungesë fondesh nga qeveria, por edhe faktit që në të gjithë vendin ka vetëm 4 përkthyes të certifikuar të gjuhës së shenjave, por që nuk janë të licencuar pasi shteti shqiptar nuk e njeh si profesion përkthyesin e kësaj gjuhe, vjen edhe reagimi i parë i qeverisë. Brenda këtij viti do të fillojmë kurset e para profesionale që do të asistojnë në njohjen e gjuhës shenjave. Qendrat e formimit profesional kanë fondet e tyre mbi të cilin ato mund të jenë në gjendje të ofrojnë këto kurse. Personat që nuk flasin dhe nuk dëgjojnë në Shqipëri janë gjithashtu të privuar nga arsimi, pasi për ta nuk ka as shkollë të mesme, as shkollë të lartë. Shkollat e specializume që kanë shumë eksperiencë për të marrë me një lloj aftësie të kufizuar, të shndrohen në qendra burimore, që gjithë atë eksperiencë që i kanë t'jau transmetojnë mësuesve tjerë që në shkollat e zakonshme të mund t'ju ndihmojnë fëmijëve me nevoja të veçanta. Të shohim se si mund të vazhdojmë në zgjerimin e ofrimit të kurseve për nxënësit që nuk dëgjojnë edhe në nivele më të larta të arsimit para universitar. Fëmijët që ndjekin këtë institut nuk flasin dhe nuk dëgjojnë, por kjo nuk i pengon të kenë dëshira dhe ëndra për të ardhmen e tyre. Mua më pëlqen shumë që të bëhem fotografe, të fotografoj natyrën. Pjesa më e vështirë është komunikimi me të tjerët. Mua më pëlqen shumë që të bëhem një robaqe, pse shumë e mirë. Më pëlqen që në të ardhmen të kem dhe një biznesin tim. Dua të mësoj shumë këtë zanat, në mënyrë që në të ardhmen të kem një mundësi punësimi, si zdrugtar. Përfaqësuesja e Kosovës në judo ka regjistruar sukses në kampionatin evropian të judos që po zhvillohet këto ditë në Izrael. Nora Gjakova fitoi medaljen e artë në turneun e Tel Avivit me një paraqitje të bukur gjatë gjithë dueleve të saj. Judistja kosovare mposhti me Ipon rivale